bereqeti kur të hanin sofër. Jenë blemi janë i knina, se bereqeti ma i madhe është kur të hanin sofër. Po ju tregoj një rast të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, një dit, disa prej shokëve ti janë angua dhe i kanë thonë, ja Resulallah, po ham e nuk po ngopemi, pra po ham po s'po ngihemi. Pejgamberi i pyet, thot mos po hanin veç e veç. Tha po ja Resulallah, po hajm veç e veç. Çka urdhëron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Thot hani bashk në sofër, në një vend. Prandaj edhe unë juve po ju them prej porosisë profetike, pejgamberike, që të hani kret në sofër bashk. Le të shtrohet sofra e le të bëhet bismillahirrahmanirrahim. O vllaznit e mi dhe motrat e mia, ndëgjoni një lajm sa shumë është interesant. Kur ardh sistemi e Enver Hoxhës në Shqipëri për ta prishur, për ta shkatruar Islamin, a dini çka ka bërë? Është për të çuditë, edhe juve ju vjen një çudi, edhe thoni ky hoç ka po i nxjerr këto fjalë, ka po i mbledh këto fjalë. Mrenda javës apo më pak ditë ka djegur në Shqipëri mbi 250.000 sofra. Enveri në Shqipëri mbi 250.000 sofra ka djeg. Pse? Mos t'i lejë muslimant më ullë në sofër e me bon bismillah, e me hëngër me dorë të djathtë. Ku me hëngër? Ja, duhet mu integruat ashtë në tavolina me hëngër. Nësë kemi pas bukë për sofer, a i tashtë në tavolina. A e kuptuat këte? Plus asaj e dinit e gjithë se kemi të reguas aher, sepse mërënda 25 viteve i ka prish 1700 gjamia. Por inshallah do të rikthehen të gjithë në vendin e vetë. Inshallah, boni dua dhe ju kush po më dëgjoni mua, edhe kush jeni me mua në dëgjim në këto incizime që po i bëjmë enkas për juve, po besoj që edhe ne kemi sevapin që t'ju tregoj. Ulni thot pejgamberi në sofër. E pastaj çka më bën sofër ja Resulullah? Tha hani rreth e për çark sofrës. Edhe secili hani para veti. Jo në midis me marrë në mes. Pse ja Resulullah? Sepse në mes zbret bereqeti. Mës shkoni me bo ushqimin në mes me marë, që ta pengoni zbritjen e bereqetit. Ju hani rreth e për çark, bismillah para veti, bereqeti le të zbret në sofrën e ju i deri në fund. O vllaznit e mi edhe motrat e mia, sot apo ishini familjet që dikush po mendon se ja ka plotësuar kushtet e familjes vetë. I ka bon dhomë, e ka bon dhomën e fëmijëve veç, ja ka quë televizorat, internetin, kompjuterat, celularin, ku dijan i knina, e dhomën e fjetjes veç, ato veç, ato veç. Kër po vjen koha e bukës, me siguri jeni të bindur në shpi, thamë. Me siguri. Qëfar për ndodhë? Hajde në sofër, një një fmi po hanë bukë të interneti. Qetri fmi e ka kapë celularin, sandviqin që ashtu në ha, e veç po lëviz në djathë në shmajt. Në asi celular. Si kërune që kam këtë celularin, po këtë jam i zbanë kështën, këta duhet me prej kështën. E po du më thonë, që shka mundësi muslimani sëtë, në vend se mu shtruen sofër, bismillah me bo, elhamdulillah, me dorë të djathë, me hangër, e me pi me dorë të djathë, e me thonë fund të elhamdulillah, e ju femnet e kini këtë obligim të madhë, sepse ju e keni, nuk po thonë ma shumë vetëm se, 2-13 orë me fmijit jeni në shpi, 2-13 orë, e ndështë edhe 5-16 orë, pëse po thonë 5-16 orë e jeni 24 orë, për arsye se gjumë ju ndanë prej fmijive, vetëm që vetëm në gjumë që nuk i ke, ndështë të ndoni në anë edhe në gjumë i ka në kontrolë fëmijë të vetë. Allah ju ndihmoft.